Le të jemi të kujdesshëm në komunikacion. Edhe këtë e cekë i vëllezër të dashur, një ndër gjunohet më të mëdhoja. Te Allahu subhanahu wa taala është më i respektuar shenjat të komunikacionit. Dikush ka thonë hoxha, nëse është 100, edhe ti i kron 200. Edhe këtë kanë thonë shumë xhallor, nuk kam të thonë unë, nëse ka dikush kundërt, lirë është le të fole, nesër gjumon tjetër ja bi ket, ka thonë ki. Nëse shenja komunikacion edhe sinin e parë, vëllazëdashër, shenjat në komunikacion nuk janë për zbukurim. Si kanë nuk për jeshi, as si kanë nuk për budall, as si kanë nuk për qorat, as i kanë nuk për njerëzit që ka kanë men. Edhe ne duhet me pas kujdes me i respektu ato shenja. Plus minus në ashtë atë diçka mundesh me lujt. Ama nëse shenja është 50 edhe ti i gra 150, edhe i mshën banderit, edhe bosh për rahmetli, lusë në Allah në zëvgjën që këtë imbronë Allah së pantala. Por nëse shenja është 50, ti i gra 150. Shenja është 50, ti i gra 150. Edhe bosh për rahmetli. Allah të adhosh hajrin se nuk e di që shkimi i dalë Allah të për para. Se di me që farftiri i dalë Allah të për tala. E ka për ati o gjallarve shumë që kanë dalë, ka thonë del katilu nefës. Shumë o gjallarë, shumë ulema, shumë djetarë. Kanë thonë zaj cili i te i kalon kufit e gjdo, ash 60 i kikra 70 hatë diqish, ba dhe 70 në ashtë hatë diqish, ama ash 50 i kikra 150, edhe në funë bosh për rahmetli, vallaj, shumë bre djetarëve kanë thonë se shkon katilu nefës, ati një shka është katilu nefës, ash në bitë si vetë vitës, me bo vetë vrasje, edhe ne dim që një ndër gjunat, Allah azza xhel ka thonë për ato shka e vrasin vetë vetën, Khalidin e përgjithmonë gjehenem, përgjithmonë gjehenem, ajet e keni, Për këtë lutën Allah në zëvëgjel që të nëmbron neve, ja Rabbel Alamin. A i metë musliman, mos këtë kuptohen a kur tash përgjithmonë gjenem se, po ma qëtë, dikur se shtaj me këto kamerët, na ka institutë në palë, se shka të folë, na du të me shpjegu. Sa i e pëkut, mas nëjna dhëtë, valla hoqë, a dhëtë që kështu, valla vëzë kam thonë, jo këtë thonë. Dhe me thonë, a i ashtë musliman, a i apet shpresot një ditë që du t'in gjenet. A më njerë, pa shku, pa u, pa i lakë të gjunohë, Allah në rujtë. Edhe s'nalët, s'nin, a ka t'kuqe, a është 40, a 50, a 100, a 200, kise ka gajle, se e ka para prak, ndjenjën se s'ka kush që e ndalë, nuk ka kush që mundet me ndalë, andaj kur t'bohët, pastaj kur t'bohët ndeshja, kur t'bohët aksidenti, kur t'a morën qafë dikan të pafajshëm e mbyt, e lën sakat, atëherë vlezë dashër i be pishmanlëk. Ashtë më katartë Allah, subhanahu wa ta'ala, e nëse ndodhaj me bu fatkeci, aje merë përgjëtsin të Allah, subhanahu wa ta'ala, dhe do të logaritet të Allah, zogjel, Allah mu se boft me mitë dykan, do të logaritet të mbytës. Do të logaritet të mbytës të Allah, zogjel. Allah, zogjel, ati një, që ka thonë? Ka thonë, hajtë e një tekun me qëfar dush gjënohi, me qëfar dush më kati, shko prishe qabën, gur, prishe qabën, a më mësi përlit dorët e tuja me gjakën e muslimonit. Më zgabon të jeshti shkaktar me mbyt dikan, më suban të sebeb që dikush me shku për akhiret dhe më ubo rahmetli, se për ndryshe ki përgjëtësi para Allah të azogjel. Më skujto si kryin, në këtë dunjoj kryin, ki të njofshëm, je brishvet, ki pare, je viloni, je aloni, a më natë dunjoj të Allah subhanahu wa taala që nuk më shefet asni grinë se mshetësis, vëllaj ki me dhonë përgjëtësi.